Ishtë të dashur miq, jemi në pjesën e dytë i Euro Clock. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio astrologe Lisa Gjika. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, përshëndetje dhe gëzuar festat. Ftuar edhe ju, dhe në fakt ashtu sikur se kishim premtuar, do të kemi më shpesh në studio. Jemi rikthyer dhe kësaj herë jo në një studio do si do, por në atë studio ku ti ke punuar dhe ke argjuar shumë kohë të shikuesit për një periudhë shumë gjatë kohë. Unë, meqense jemi në minutat e para të programit, edhe meqense kemi qenë periudhë festash, ti urove për festat apo të uroj për ditë lindje? Gëzuar ditë lindjen, bësh edhe 100 vjeç edhe të vijosh të rezultosh. Për shumë gjatë të gjithë energjinë që ke brenda teje. Faleminderit. Ndihem me gjithmonë shumë bukur, ndihem shumë mirë, më bëtë një surprizë të më mrekullueshme. Qoftë me ditë lindjen time, qoftë me studion që më kujtuat edhe njëherë. E në fakt, rikëtimin në real dhe e kështë herë në kaluar që e kështë përjetuar mirë, besoj edhe rikëtimin në studio, kështë që do t'jemi komod për të ndarë gjitha pësirën televizit. Jemi shumë bukur. Në fakt, është një periudhë intense për edhe disa shenja horoskopi, pak më të cilës e tjerat. Çfarë na surprizojnë yjet, ndërsa unë përfitoj nga rasti që t'ju drejtohem të gjithë atyre të cilët na ndjekin, që për të gjitha pyetje, komente, ne jemi live, kështu që për të gjitha pyetje, komente, sugjerime, gjithçka doni të na shkruani tani në adresën tonë në Facebook, aty ku keni dhe statusin për Euro Clock, në Instagram, gjithashtu mos harroni të na telefononi në 033 600 600, që është numri fikse që të gjithatë të natuaja do të mbajnë shënim dhe do të japim përgjigje brenda kësaj kontate. Mirë, Lisa, si shkon dhe si është le të themi kjo periudhë astrologjike për disa prishjeja me profesorin? Atë do flasim për shigjetarin, meqense jemi në periudhën e shigjetarit. Të gjithë personat që kanë datë lindjen takzojnë, është një shenjë mjaft impulsive, shumë e zonja, dhe ky vit që vjen do ketë rezultate të mrekullueshme. Ka kaluar periudha pak të vështira viti që jemi brenda, por viti 2018 do të jetë një vit i mrekullueshëm, sidomos për shigjetarët, të cilët guxojnë, rrezikojnë për ato plane që kam pasur gjatë gjithë kohës dhe kanë ngecur, të cilë jo përqesh shumë liria dhe pjesmarja në aktivitete në njërën tjetërën, kjo vit do tjetë shumë i bukur, kurse na sentimentale, të marim guxim. Mund të duan, mund të jenë të ndjeshëm, por nuk e shprejnë dhe nuk i lexon dot, i ke pak të vështirë të tipa, por këta i paraqisin me veprimet e tyre. Kjo që ke ju vjen një vit i mrekullueshëm për të marrë një vendim, për të hedhur hapin përpara. Më fund të fundit, erdi koha. Erdi koha, kështu që kemi një vit të mrekullueshëm, prandaj i dini për Zot. Në fakt, ka diçka që duhet bëj shishitari për ta ndihmuar edhe të gjithë ecurinë e asaj çfarë i parashikojnë yjet, apo është diçka që ai duhet thjesht presi edhe vjen vetë? Do t'i vinë, ç'është e drejta, mundësitë, dhe shishitari është një element që i shfrytëzon këtë mundësi. Ka mundësira, ka oferta, ka... Do të ketë mundësira të më dhaja, më këtëm, por qëllon të ndonjëherë që mund të vinë mundësit të dyja, të treja në një kohë. Do të jetë pak e vështirë për të zgjedhur. Ndërsa shigjetari ka shumë mundësira për të kapur atë që është afat gjatë dhe fitim pruse. Që që keni mundësit të mrekullueshme, shfrytëzoni 2018 me të gjitha mundësit tuaja. Në që se vinë 2 apo 3 mundësira, ju jeni të afti, kapni to dhe gjatë rrugës do shikoni se kush është për ju dhe kush nuk është, ose afat shkurtër. Por ju jeni të afti, mbani këto mundësira. Ndërkohë, sa i përket mënyrës se si duhet të bëjmë përzgjedhje, a ka një mënyrë se si duhet përzgjedhjen kur kanë 1, 2, 3 mundësi? Kjo është e rëndësishme dhe të përzgjedhje? Së dhe është pak e vështirë për të gjithë. Por se cili që mund të bëj edhe sugjerime, mund të kërkoj të ndime në mendime se kur je kështu, edhe blokohesh, nuk je i zoti për shumë për të gjykuar këtu, apo këtu, këtu, apo këtu. Kur e biseton me një tjetër që është në gjendje të ftohtë, jo i tensionuar në këtë mes, mund të marrë edhe mendime, mund të marrë edhe ndimesa. Por më merë mendja që shigjetarët janë të aftë i kapin me afat gjatë veprimet e tyre. Ndërkohë, ne thamë që kjo është një stin intense për mbytyeshe tjera si këto.
sa në ndikon motinë në shenjat e horoskopit dhe ku ndikon më së shumti. Se jam kurioza se ndonjëherë them që unë jam me hën, këtë e di se jam nga pore, po më duket se më influencon shumë edhe motinë e tjera. Influencon që të bëjta, jashtë mase, por ju të gjithë e kuptojnë, ka njerës jo prishkuan dhe min kockat. Sigurisht, atmosfera kur është tepër e ngarkuar, edhe ne që në natyrës jemi. Edhe ne nuk shkojmë mirë, po këto janë dy muaj shumë të vështira. Ta një prishtim shine. Pa, shika. Shit, të di. Shdikim s'kemi shi. Shi për të tërë të bërë shi. Sa dëshojmë me në gjinë elektrike, ja për kemi. Ta një kemi një regu me fjerësën. Dhe gjo, në fakt është, janë dy muaj shumë të vështira të vitit. Është djetori dhe janari, nuk flasim për nëndori, nëndori ishë nëndori shirëve e din të gjithë. Më kupton? Por ja që qëllon që vjen edhe me rebesh, asë futet djetori me shumë rebesh. Kemi qik të mbrojtur, mos bëllim për jashta. Është muaj vështirë ky, fundi nëndorit, djetori, janari, janë muaj shumë të vështira. Kurse në verë kemi muaj në gushtit më të vështirë. Dhe gjithë një këta që lojnë, do me thënë të shenjat e zjarit një kërësisht. Jemi të luani në muajnë e gushtit, edhe të virgjeresha. Në periudhe që bëhet ekuinoksi, aty kemi vështisi shumë dhaja, kemi përplasje, karambolle, qaj tonë, djegje në gushtit i muajnë. Kurse në djetorë kemi përmbytje, kemi, do, kam nga kesat jashtë zakonshme. Unë nuk vetire të qitë dhe ju që në dishtëni, e di që nuk e kemi në dispozicion numre telefonit celular dhe kjo është një penges për nësë Eliza do të rikëtet me kosë pjot do tjetë në dispozicion. Por gjithë se si, unë një rikëtoj që mund të shkruani tani të gjitha të dhe në tuaja personale në mënyrë që astrologi e unë bëje dhe të mundur një përëshkim pak më detajuar për se cilin. Ne do të ndalemi në fakt edhe të këshënja njëra pas tjetër si për të parë se si e kanë ata këtë periud, por nëse do një dini diçka më specifike, shenjën, muajnë e lindjes, datën e lindjes, orën e lindjes nëse dëse e dini, vendin nuk e bëjmë do të këtu hartën. Harta nuk e bëjmë do të, por në që se ka shumë njërës që tashme janë mësuar edhe me ashendenten si i thonë, ose me horoskopin. Në përgjësi kjo është prejët të shikojmë horoskopin, horoskopin shumë pak njërës e dini. Di vetëm shenjë zodiakale, dhe do më vindë e mirë që të edukojshin të njërës në qovë se besojnë të astrologia, ose të marrin informacione, ose të kenë një uri për të, të thuhet shenja zodiakale, sepse të njojnë. Vetëm shenjën. Muajnë që kanë lindur, datën që kanë lindur dhe vitin. Horoskopi shumë e lindjes. Sigurisht nga vetë fjala, horoskop nga greqishtja e vjetër, me o, dhe horoskop nga latinishtja praposhtora. Kështu që, kush e di orën se shumë njerëz që kanë qenë jashtë i din që është ashendenti apo horoskopi, sa është vendet e italiani, mund t'i thotë që të dyja, ka mundësira për të folur më shumë për të, më thënë, më ndimon edhe mua dhe vetën e vetë merë informacionet plota. Në qosa unë do flasë vetën për shenjë zodiakane, kuptojët që unë kanë dërtuar një artë të vogël, e cina paraqet për gjithë muajt e tyre apo të gjithë vitit. Në qosa individët i din të dyja këto, shenjë zodiakale një kosisht që e din se kanë datën e tyre të lindjes dhe muajnë, në qosa e din dhe orën e lindjes e cila quhet horoskop apo ashendente si i thoni unë, të dyja mi paraqis një muajnë, do të bëjnë informacion të plot dhe afatjat. Ndërko, me që se jemi të kë informacion, jemi mërkur ore 11 para dite, 27 i 12 i 89. Oke, ka shumë të drejtë, por nuk më kuptoj. Ne nuk i kemi marrë që të bëjmë artën këtu, në qovë se i keni gati këto, gjatë periudës që mund i kam zjerë, keni arruar, këtë regonë të i keni arruar. Më të vëmëndëshëm. Tani, flasin për shenjë zodiakale aty, vajza, apo djallë, qatë është? Vajzë është. Cilëson një vajzë apo djallë, një kosisht, e ndani këto të dyja, dhëndin ku keni lindur, kanë të bëjnë shumë këto. Atër e shfar date ka? 27, djetor, 89, ore 11, po ore se bëjnë do të tani. Nuk e bëjnë do tani, se nuk kemi hartën, nuk mund t'i marri dhe të tonë. Atër e, ka një numër shumë të bukur, të mbrekullushëm, qoftë datën e lindjes që del një 9, 7 dhe 2 9, qoftë edhe muajnë që është 12-a, këto, do me thënë, dhe në harmoni me njëra tjetërën. Sepse rënjit e nëntës janë të treshë, 12 dhe 1-3. Kapim dhe fundin, numëri ti që farë është 3. Edhe 2-5 është numëri suksesit. është vajzë mjaftë e sukseshme. Nuk e ti për qëfar studionë, por për qëfar i do që të studionë, një qoftë se studionë, do arrishë suksese.
kjo sel dhe ekonomin shumë të mirë, njëkosisht, me forsat e tua, dhe je ballart, je krenare, po kështu që dhe suksese dhe fama. Prandaj përgjigju, jete shumë harmonike, je shumë e dashur, je shumë popullore, ke mundësitë të jashtëzakonshme. Të dashka natyra, universit, të ka ndërtuar me të numra ka i të bukura. Në fakt, Simonika, cilë e Simonika i numrave? Qëfar të regojnë numrat? Se ndonjëherë kam përshtime që shumica nuk arrin do të kuptoj se nga vin, qëfar të regojnë numrat dhe sa të rëndësishëm janë ata? Atere, kemi thënë që numrat që t'jenë harmonik duhet fillojnë nga njëshi dhe përfundojnë të nëta. Edhe që se ishë 27-a, përshonu datë lindja e personit në fjallë, ne prapë nëtë e kemi. Në të dyja këto i mbledhin, nëtë në delë nga do këtë vërditemi. Nëtë është baza. Varet me harmoninë e numërave të tyre, numëri si i delë, muaj i tyre, për 7-ja po jo, për shumë, 27-12-i. Në fakt, ka numëra shumë të bukura, si numëra, por në qofë se nëtë, apo 27-a, apo në më mirë nëtë, apo të flasim, bje në muajnë e Marsit, që është numëri i Marsit, këj person është mjaft i favorizuar. Është shumë i favorizuar. Janë disa sekretet të vogla të numerologjisë dhe të astrologjisë, e cilat i jep shumë prioritet, shumë fat, shumë fam, po t'i jep edhe rëzime, kuptohet, numrat janë ata që të rëzojnë, a kuptohet të bëjnë negativ, të bëjnë negër, nga të dytë gratë, varet ku je, si je, dhe qëfar numri ke, dhe qëfar date, është qa muaj je, më të gjitha këto, në mënyrë harmonike apo jo harmonike, të tregojnë personalitetin, personin si je, apo ndërtimin e fatit të. Mua më përqenë shumë kërë shirë të afe në ty. Kështë unë kam zjedhur pikërisht këtë mëngjes që ta kemi pak më thjeshtë në më shumë energji e tjerë. 28 qershor 1994. 28 qershor 6, po, 1900. Një parashikim të afërt. 84 në vini një slonaps. Okej. Këtu shikojmë një person, pavarësisht që numrat si ka 28 a del 10, kuptohet, njësh. E heqim atë 0, 0 a flet në dryshe, flet personi që në qofse nuk është i shëndechëm, në bimë moshën 35 vjetë, në bonë e trashet, në dhe nuk pushon, të ketë kujdes në qofse shkemer, qëfar është shkemer apë mashkull. Me ka shkullar, është shumë barë, s'pjeguam të, mundoni të shkruani qa seksi jeni, kështu që 28-a është kreativ, është person me shumë personalitet, mund të shkruaj shumë bukur, mund të shkruaj shumë bukur, mund të pikturoj shumë bukur, ka talente. Në art. Ka talente, është njeri me shumë talente, të ketë kujdes me shëndetin, zakonisht 28-a i gjashti, ka shumë bark, trashet, i ha shumë mëmbëlsirat. Do të di për qështi dhe dashurist. Të dashuris, po, okej, qështë e dashuris, po, kjo dashuri që je, a kemi person të dyta, po? Edhe datat e personit që... Nëse, në raport. Mund tjetë vetëm. A kupton? 19 shkurt. 19 i dyti. Kërkoj. Atëre, këtu bëni dzink. Që të dy bëni dzink? 28-a, na del një 10, 9 edhe një? 10. Që kjo të dy bëjnë zink. Janë njësoj. Janë njësoj. Që kjo keni probleme. Me gjithse jeni shumë të rinjë, këto janë disa dashuriqka të vogla të cilat duhet i kaloni. Nuk mund të përqendroheni këtu, varet se si shikoni ju. Grindet janë shumë të shpeshta. 19-a i dyti është pak fanatik, jo pak po është gogja fanatik. Ti nuk e pranon, ti di të flasësh bukur dhe në kohën e dur dhe në momentin e dur. Personi është pak ambicioz, çuditërisht krijohet, pavarësisht që po ti ishin numra të tjerë, me personin ti mund të shkoje shumë bukur, i cili ti jep pjesën e harmonisë, po këtu jemi të dy numrat njësoj, këtu kemi cilje, këtu kemi përplasje, këtu kemi keq kuptime, këtu kemi grindje. Atere, edhe kjo anë të përmirë, ka një trunë në gjemën e dhe zënë, jetë në febra dhe në dhe në dhe. Para jo zhjide juaj, jeni 27 i dyti 1995. Okej.
është personi që i pëlqen shumë udhëtimet që kërkon personi. Është punët i ka të mbaruara, shumë gjëra i ka kollaj nga ta afërmi, domethënë familja, miqësia, shoqëria i vinë në tabakar. Është një njeri privilegjuar edhe nga natyra. I pëlqen të udhëtojë dhe udhëton, udhëtimet i bëjnë shumë mirë dhe i karikojnë bateritë. Bravo për këtë. Nuk e di çfarë kërkon, nëse studion apo merresh me diçka, por unë them që pjesën e marketingut mund ta kesh 10, edhe ajo që nuk vlen shumë mund ta shesësh për ardhmë. Domthonë, ke blablan të mrekullueshme, ke një defekt të jashtëzakonshëm që jetë tepër sentimental dhe kjo të bën mjaft në brik. Ke kujdes me kjo. Çka ke? Një vajzë më shkruan për 13 dhjetor 1992 është i seksit mashkull. Besoj që do të di raportet 92? Po, 92. Çështjet e dashurisë. Po datën e personit që është në raport me të mashkullin, me i jep një dhe ato që ta bëjmë pak më të plotë. 47. Është 19 virgjeresha data. Personi? Po. Që ka vajza? Po, personi që ka vajza është datë 9, do me thënë datë virgjeresha i datës 19, pra virgjeresha ka... Vetëm data 19 ka, a? Është i 9, virgjeresha është i 9. Po, vidin që apo s'ka problem. Ok, të flasë pak për vajzën? Po, ok. Jitë 13, ke një numër fix, të përqerë shpejt të mërto, është që shëtë ta, ke kujdese për nga bimet të pafalshme, se kërkon të ndërtosh familje, po me më ndërtosh. Atere, 13 djetori është mashkull, ndërsa 19 është virgjeresha femër. Edhe vitin e lindjes. Një sekund, një sekund. 13-12-92 është mashkull. Mashkull. 19-19 Viti në besona vjen për pak. A, okej. Okay. 93. A, 93. Okay. E 93. Ndër vit, këtë madhën këta kanë harmonia që kënë që të 1, 4, 5, 5. Nuk e disa kohë kanë, do më përqetë të tja dhe konë, me gjithë të dëgjohë dhe zhide vetë konë të ndë. Me që se personë mishë 13-14, i përqenë familja që të dhe të ndërtoj shpejt, po shumë fanatikë, shumë gjelosë, për shumë i mbyllur, nuk i shumë be, dhe aqë më te për është një shumë punëtore, shumë i zoti, por i përqenë që tjetë shumë i kufizuar, ndërko, ju të dy mund të bëni shumë mirë në një biznes, ju në mërdënje, këtu kemi përplasje të jërë zakonshme, duke marë parasysh, si ta në mënyrë armonike shkon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tingon bukur dhe shkutojn bukur, kurse këtu kemi 13-14 dhe kemi 19-11. Njësh, që të vesh njëshit e 4, duhen 4 shkallë, jeni shumë largë, vetëm 9 ju bashkonë, të më dhe 19-19 dhe 13-12. 9 me 3 shën, që janë rëmjit e 93, nuk e dhe nëse më kuptoni, edhe në fund, numri juaj, të më dhe 13-12-12-12-12-12-12-12-12, dhe në 10, personin 19-19-93 dhe 5, jeni shumë largë në njëri tjetëri. Ju ka bashkuar vetëm muaj juaj, por do keni shumë për të plasje në njëri tjetëri. Që që nuk e shikoj këtë vazhdimësi erotike, kur i thonë, është afat shkurtër, merë një zëmër tani, forcojnë një mirë, mos pretendoni shumë më largë, se nuk shikoj që tjetë afat gjatë. Më thrami, por unë duhet i këtajnë këtë gjëra. Dë doja të dhja 12, i 6, 88. 88? Pa, është ma shumë. Këtë djallë që nga shumë punëtorë, shumë i zoti, është babaxhan, beson shumë, gje viktim në shoqërim, me njera po në miqësi, andaj, mos i mëson këta elementa kështu që të drejta, se mësohen me ty dhe pasaj ti mi ngërkohesh dhe do të shkëputesh, nuk shkëputesh, do të nuk gjithë mënyrë për të shkëputur. Nga numrat që ke, njëshit dhe dyshi, janë të dy numrat harmonik me njeri tjetën dhe ti kërkon që të përcjellë që të harmonik që të drejta, për jo se gjithë një gjënë. Por mundohu që të kryosh më personalitet. Jo të bësh njegër, por më personalitet. Dhe më të mos imëso është ta njërës të të nga kojnë. Je pak i butë, është pak i butë. është pak i butë, më të te përse që duhet. Atëre, duhet me prasush këtë. 3, 6, 3, 9, tipu kjo. 9, 1, 8. Këtë rëgohë që jesh shumë punëtor, jesh shumë i zoti. Ke aftësit të papara. Mundohu të merësh me informatik ose me gazetarit. 8 i 5 i 1989. 8 i 5 i 1989? Është mashku. E 89?
qyteti Pesti dhe Thelon. Shumë të darë, këtë vitë. Këtë vitë, jo. A bere, i këtë të këtë, në vitë. Të dhe katër ashtë. Shumë nëmë katër gjyshma e vetë vetë, se shumë i të shurë me vetë, nuk i përqenë vetëja, nuk pranonë. Rënë, është pak propotenit që se trejtanë, të duhet shumë taktikë të jakërosh personit, që të bizetosh me këtë, të gjithë anë, si e do kërë, që do kërë, jo të gjithë një zitakin, anë, prandaj, mundohu t'i esh pak më poshtë, të shikosh me një sy tjetër, kemi nëndë këndështrime, në numri nëndë këndështrime të është i punë di pare i dekes, që që ke mundësira të shikosh shumë dhe të vete, se shpesh e nuk shikojmë, në përkjenë vetja, në përkjenë shumë gjëra, por ndo njerë dhe kritikat janë trela, janë shumë të mjëma dhe janë me leme për trurin e për në tjo. Që që ti je djallë shumë të to, djallë shumë të jetë. Djallë shumë. Je djallë shumë të ndori, je shumë babajan, po je pak propotent në vetën tënde, ti vendosë, ti brek, ti ashtu, ti qëtu. Ki kujdes në të armen tënde, për rezikje që ti merë, se ke një lumër një të rezik shumë, pa vashti që ti e në harmoni, po në ajo fryrje e madhe që ke, me parasu shumë gjëra, por kjo paraketet e rezik, paraket, spital, izolim në shpi, burg, që ke, ke shumë kujdes në këtë dhe prima. Lorena, do të na presësh vetëm disa minuta, sepse do të kalojmë në muzikë dhe do të rikthehemi për të marrë edhe parashikimin tënd. Kështu që ju vazhdoni të qëndroni me ne miq për të gjitha datat të cilat do doni dini parashikimet, ju mund të shkruani në Facebook, në sajtin e zyrtar është Real RTV, ku çdo gjë lexohet live dhe mund t'ju japim edhe parashikimin për gjithçka që na keni shkruar. Jam në studio me Fliza Gjikën, astrologen tonë. Shkojmë në muzikë dhe rikthehemi pas pak.